pasi ndërprerën bashkëpunimin, Bardhi ka një mesazh për menaxherin e tij. Një ditë më parë, artisti nga Kumanova, Bardhi, njoftoi se bashkëpunimi i tij me menaxherin Jetmir Agaj ka përfunduar në mënyrë zyrtare. Mesazhi i Bardhit erdhi pasi ky i fundit ka pasur një raport të tensionuar dhe kjo gjë ka tërhequr jo më pak vëmendjen e mediave. Mirëpo mesazhi i fundit i publikuar pak minuta më parë nga këngëtari lart kuptohet se ndarja mes tyre ka qenë miqësore. Në një shkrim të gjatë në Insta Story, Bardhi falënderoi Jetmirin për gjithë bashkëpunimet e tyre muzikore, por dhe personat e tjerë të cilët kanë krijuar disa nga këngët e tij më të pëlqyera.